Edhe në kohën kur ju ishit në Shtetet Bashkuara të Amerikës, është rritur një lloj skepticizmi edhe për mënyrën se si mund të reagojë Greqia ndaj aspiratës sonë. Ju e keni shprehur edhe më parë qëndrimin që patë dhe takimin që patët me kryeministrin grek, po a ka rrezik real nga Greqia apo mbetemi tek vendet skeptike? Greqia nuk është një vend skeptik, Greqia ka disa pika që janë pika që lidhen drejt për drejt me kundërshtrimin e saj mbi marrëdhënie bilaterale. Dhe ndryshimi i qeverisë ka bërë që disa gjëra të duhet të rifillojnë në procesin e një informimi reciprok dhe unë jam shumë besim plot që ne me Greqinë do të ecim sepse kemi hapur një rrugë dhe duhet ta çojmë atë rrugë përpara. Në këto rifillime futet dhe marrëveshja e detit, pra kërkon nga ta bëj nga e para ose ti referohet marrëveshjes së 2009-s Athina? Nuk kemi diskutuar për këtë, por mendoj që është bërë gjithë ky proces edhe nuk ka asnjë arsye për të kthyer tek pika zero. Ktu bëhet fjalë thjesht për të komunikuar më shumë, gjë që ne po e bëjmë dhe për të rakorduar pozicione dhe për të kuptuar se ku gjendemi aktualisht në raport me qeverinë e Greqisë.